Lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha u bëri thirrje demokratëve të lënë pasmërit dhe të investojnë të gjitha energjitë për bashkimin e partisë. Mesazhet e bashkimit i shkryeministri i bëri gjatë foltorës në qytetin e Tepelenës, ku u prit nga qindra demokratë të Tepelenës dhe me Malijet. Partia Demokratike, siç ka nevoj zogu për ajrin, ka nevoj për bashkimin e saj. Çdo antar, çdo mbështetës, të lërë me njërë çdo zemërthyrje, të bashkohi, të mprehim, mobilizojmë energjitë tona për një betejë transishme që na pret përpara, betejë me regjimin. Dhe prania sot këtu e kryetarit grupit rithemelimit, prania e demokratëve të cilët deri dje kanë patur qëndrime edhe të ndryshme nga njëri tjetri, është një mesazh i shkëlqyer. Një ditë pasi në Selin Blu çmontuan dyert e blinduara, Berisha foli për hapin e Partisë Demokratike dhe për demokratët që kanë mendim ndryshe në parti, duke i ftuar të garojnë dhe duke i garantuar se në Partinë Demokratike është rikthyer vota e lirë. Dje po hiqeshin dyert. A mund të imagjinoni më miqja më tapë? E ardhmja me dhjetra ton bunker. Këtë debat un kështu që të bëj me ju, ju them ju haptas, e bëj dhe me ata. E bëra me Nkelejdin, me Gazbardin, s'ka mas, ne s'kemi të përjashtuar. Çdo njerin prej demokratve, që ka menduar ndryshe, po dhe që tani menduar ndryshe, e ka mbështetjen e plot të Komisionit Rithemelimit Partisë Demokratike për të kandiduar në të gjitha nivellet e forumeve të saj. I pyetur nëse Partia Demokratike mund të fitojë me një kryetar non grata, ish-kryeministri cilësoi shpallje non grata si një lobim korruptiv të Ramës dhe të George Soros. Ai u shpreh besim plot për fitore, ndërsa foli për parashikimet e statutit në rast se kryetari humbet zgjedhjet. Ju më pyesni, a fiton Partia Demokratike me Sali Berishën krye? Unë them fiton. Në 98-ën më vje keq shumë që më detyron të ta them, po kam patur botën kundër dhe kemi fituar. Statuti ka përcaktime të sakta. Po sfitova, u sfitova, do respektoj plotësisht vendimin, por po fitova. Dhe ta zam zgjedhjet lokale humbas, do vit votohem tek ju. Po humbas zgjedhjet e përgjithshme, kryetari, cili do qoftë, unë apo ndonjë tjetër, nuk do votohet dot më. Do largohet? Ish-kryeministri u ndal te kriza e rënd energjetike dhe rritja drastike e çmimeve duke fajsuar qeverin për keq menaxhim dhe abuzim me fondet. Zbraz kaskaden dhe tani e ka faj lufta. Po cila luftë e ka faj? E ka faj vjedhja. E ka faj vjedhja. Lideri historik i të djathës kërkoi që qeveria të jap kompensim për rritjen e çmimeve dhe u bëri thirrje qytetarëve për protesta. Ju ftoj të bashkohemi, të vazhdojmë këtë betejë, të da sa më shpejt të mbushim rrugë dhe sheshet kundër këti regjimi që duhet t'i ketë kohrat e numruara.